vota juaj do të jetë përgjigje më e mirë për të gjitha ata që bëjnë vetëm premtime boshe e shesin mjegull. Kështu premton të Musa Gjaferi si zëvën së kryeministër në 2014-ën, vizë gjedhor kur edhe kandidonte për deputet nga radhët e BDI-s. Shprej e po ashtu se BDI është dëshmuar si forës që atë që e thot edhe e bën. Edhe pas këtë dyre zgjedeve, BDI do li fituese dhe u bë pjesë e qeverisë, por shumë projekte të cilat premtoheshin qatë her, asot nuk janë përmbushur, ose janë në fazë realizimi. Tani Gjaferi, si pjes e ta ashtuqua e turit grupi zjarit, akuzon qeverin se ka dështuar në realizimin e projekteve në vend banimet qiptare. Por qfar përmton të Musa Gjaferi, dhe resa ishte zëvënës kërëj minister, posti më i lartë që partia shqiptare kishte në kuadër të qeveris. Pjesa më e veçantë dhe më e rëndësishme është infrastruktura rrugore, pjesa e koridorit të jetë, si aksi Kërqov 57 km, ndërtimi autostradës reje, vlera 375 milion euro, a fati realizimit 2014-2018. Kjo autostrat, edhe pse është dashur të përfundoj, si qëto Gjaferi në 2018-ën, -en, ende nuk ka përfunduar pas probleme të shumëta me projektimet rruga Struk, qafton, autostrade e 16.5 km, vlera 50 milion euro, a fati realizimit 2014-2018. Edhe kjo njëjtë, duaj të përfundonte në 2018 por edhe sot rruga që të shpije dheri në pikën kufitare me Shqiprin, është përplot gropa dhe lark standartit të një rrugë e moderne. Hekurudha nga kërqova dheri në linë, 62.5 km, vlera 332 milion euro, a fati realizimit 2014-2018 në 2017 dyrë në vitin 2020. Nga 2020, -a, si afat i dhenë paralizimin e këti premtimi, kanë kaluar 2 vjetë, por Macedonia dhe Shqipria ende nuk janë lidhur me rrugë hekurudhore. Ga sifikimi Macedonijis për endimore, flera 24 milion euro afat i realizimit dyrë në vitin 2018. E përveç këtyre projekteve kapitale që nuk janë byllur as 8 vite pas i kanë dalë si premtime, ka dhe projekte lokale për të cilat premton të zëdhën skreministi atë Musa Gjaferi. Spitali për gjishëm kërqovë, vlera 3.2 milion euro a fati realizimit 2015. Spitali kërqovës vazhdo në të mbetet në fazë karabina tashmë 20 vjetë. To janë disa nga projekte të kërësore që do të realizojnë mrena këti mandati në komunën e kërqovës, trugës, dibës, dolnenit, dhe zonës në përgjësi. Në total ishin 1.081 projekt në vlerë 700 milion euro, por qëfar mbajnë men qëjetarët e Koqovës të ketë bërë ishtë dhe vëndës për ministri Musa Gjaferi për këtë qytet. Jo, sa, mu -sa, sa Musa Gjaferi, jo. Të është, pa më përra, sa Musa Gjaferi, hajtë qitë, hajtë qitë, investimi ka qektu 90. Të vetëm hajnije, vetëm vjëdje. Plaqë ka, nëse në qëtësën. Këtë që do se njëshën dhe znaj edhe 20 vjetë të shkojnë. Përveç këtyre projekteve, ka edhe shumë të tjera të paralizuara, si që është për shembul mungesa e kanalizimit në Zajas, ku i e Zeza vazhdojnë të rjedhe në antë rrugës. Në konë sa ishte zëvën skrën për zbatimin e marveshje së ohrit, Musa Gjaferi akuzohi nga nën kryetari atër shëmë i BDIs dhe kryetari Likovës, Sadulla Duraku, për dështime në punësime nga Likova.